Në banesën Riza Domit në fshatin Bilala e të rrethit të Durrësit, çdo vizitor e pret një surprizë e rrallë. Në obor të shoqëron një peizazh me pamje të zakonshme, fshati plot bimësi në prag vjeshtesi dhe shpende kafshë shtëpiake. Ndërsa surpriza është më tej, një traktor i markës DT54 që i përket prodhimit të vitit të 50 të shekullit të shkuar, i ruajtur në gjendje të shkëlqyer. Shasia dhe lamarinat janë origjinale të fabrikës së prodhimit. Jashtë oficinës së improvisuar ndodhet një ekspozitë e tërë me agregatet e përdorura nga ky traktor gjatë fushatave të plugimeve dhe mbjelljeve, duke filluar nga pompat vaditëse me kapacitet 160 metër kub ujë, si dhe martinelet për plugime në thellësi, plugjet e zakonshme me 4 thika, disku, thika për ta përdorur si buldozier. Ndërkohë traktori është tërësisht në gjendje pune, i ruajtur me shumë kujdes. Rizaj thotë se me këtë traktor kanë punuar një jetë dhe kam rritur 3 fëmijë. Ai nuk pranon ta shes atë dhe thot se këtë muze të rrallë të mekanikës agrobujqësore do t'u lërë trashëgim fëmijëve, të cilët janë të sistemuar në shtetin italian. Ky traktor ka ardhur në vitin 1959 nga Bashkimi Sovjetik. Si shasi gabejnë, lëmarina dhe tërta gjane ka gjithë rruse. Nësa pjesë tjetë këmbjemi ka veni. Të uzdhenjë së traktorët. Ky traktor për bujësi o njësh, për letësi krau, kohës nuk janë. Mjetët për bujësi, për minimin tem, që kam një përvojt kajtë gjatë për 21 vjeqare, dëtoj e 54 dhe dëtoj e 28 janë mret i bujësis. Nësa të kohës për krau në njëriu nuk janë, sepse janë mjetët me vëzhëshi, mjetët mekanikë të manë krau. Kime manë shpitane, që përfejson për një traktor? Ky traktor jenë rrallë parë, mund më ka njohur dy sekretari parë nga të kohë. Ky traktor mund më ka majtë zjallëmi, këm bo shpije 2-3 herë. Edhe sot, ky traktor unë do da majtë këtu për më zëmë, si ku e 100 milion më më dhonë për këte, unë nuk e japë. Sepse kam një karjerë të gjatë, që se thash më lartë, 21 vjeqare, edhe e kom si pasion të unë. Fëmijët e mi më rapa më zdekë e sajbë të bojë qëfar të dojtë. Unë së t'jem gjallë, nuk e shes da maj për më zonë. Në munges të oficinave të specializuar, traktoristi veteran Riza Domi i ka siguruar bazë materiale për të mbajtur funksional edhe për 10 vitet të tjera. Traktori ka qënë një ndër pasionet e tia më të fuqishme të jetës dhe tashmë me të a i punon vetëm në arat e veta pas si mosha bënd të vetën. Po sikur të ishte më i ri, a i është i sigur se mjeti ti do t'kalon të edhe një shekull në punë. Ky traktor, po t'kemu jetë, tjenë bohëm një ri, shko në tre herë gëjë jonë sa ka shku. Pjesë për këta kam sa të dush, i kam siguru në të kojë. Gjithë pjesë kërësore që ke garantuar? Gjithë pjesë kërësore, vetëm shasi në kam. Të gjithë qëfar ka traktori, i kam siguru në të kojë, i kam ble. Vetë i ka ble traktori, i kam punu me këta. I pjesë i përdoshe për shtepin, i pjesë shko që bjeshtë traktori. Nuk i kam gjemu klubit. Shkurt pasave, se për të kështë gjemë në klubis, dhe kështë bje jo pjesë. Sot punon vetëm për toka të uja? Sot unë, me që mosha bat vetën, në jem ismur, për në vetëm toka të mija, për në me gjitha kargatën, dashme me tekun, dashme dy veshën, dashme katër veshën, dhe me diskun, me gretë, si që patë, juve gjithë, nuk kam fuqit punoj ma. Traktoristi Riza Domi e ka të vështirë të shkëputet nga ky mjet, sa që thotë shohe dhe në ëndër për këtë dhe i ka liruar një pjesë të banesës. Edhe pse sipas Domit ky tip traktori është tashmë teknologji e kaluar, ai vazhdon të mbetet një nga mjetet më të forta e produktive në bujqësi. Ky lloj traktori pas prishjes me Bashkimin Sovjetik është importuar nga Kina rreth viteve 70, është prodhuar edhe në vendin tonë.